E dini se ç'është dashuria? Dashuria është Bilal radiallahu anhu, i cili hoqi dorën nga ezani pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dashuria është Bilali, i cili u largua nga Medina sepse nuk duronte dot jetën në atë qytet pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dashuria është Bilali, i cili pasi nuk kishte vizituar një kohë të gjatë Medinën, pa në ëndër pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, tek i thoshte: "Ç'është kjo ftohje nga unë, o Bilal?" U zgjua Bilali duke qarë dhe: "Dashuria është Bilali, i cili mbërriti natën në Medinë." Hasani dhe Huseini kërkuan prej tij që të thërret ezanin e sabahut. U dridh e gjithë Medina kur e dëgjuan zërin e tij, si ajo ditë nuk ishte ndodhur në Medinë. Dashuria është Bilali, me i cili pat kërkuar Omer radiallahu anhu që të thras ezanin në ushtrin e Shamit. Po kur Bilali arriti të thoshte fjalën "Eshhedu enne Muhammeden Rasulullah", dëshmoj se Muhamedi është i dërguar i Allahut, nuk mundi të vazhdonte. Dhe gjithë ushtria filloi të qaj, ndërsa Omer radiallahu anhu qau më shumë. Dashuria është Bilal ibn Rebahu, i cili në çastet dhe dhimbjet e vdekjes thoshte: "Nesër do t'i takoj të dashurit, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. O Allah, na bashkonën hije në arshet tënë në ditën kur s'ka hije tjetër, me këta burra, me prindërit tanë, me familje tona, me ata që i deshën për hirë tëndë dhe me ata që na deshën për hirë tëndë. Allahumma amin." Realizoi Dija, është drite.